rrëth 5%, 5% rritja e pagave në bazë të inflacionit, që është tash mbi 19%. Pra, shkaktari kësaj gjendje është kryetari i qeverisë, është qeveria Kurti. Pse? Nuk e ka bo ligjin ko, që ku ta kishë bo ligjin, që do të diskutojshim fare për këti. Jo vetëm që se ka bo ligjin ko, por nuk pranon tani një rritje urgjente për pagat e mësimdhënësve, po jo vetëm të mësimdhënësve. Pra, ju lutëm ne mujt me bisedu gjatë. Por vetëm një arsyje pse ka grevë në arsim, është mos marrja përgjegjësis nga kryetari i qeverisë. Nga qeveria, vazhdimisht po bëhet thirrje dhe po akuzohet edhe opozita që po politizohen në mas të madhe grevestet në mënyrë që kushtimisht të shantazhohet qeveria Kurti për këtë. A mendoni që është tu politizu çështja e grevestve pasi ka disa oponent? Jo, ju lutem, gjendja është krejt tjetër. Ne kërkojmë këtë ligj para grevesh. Unë personalisht e kam kërku, këtë ligj ka një vit rresht sa herë kom folë në parlament, ose në media, ose në intervista. Dhe e kem kërku që mos me arë të greva, mos me arë të problemi ku jemi, sot pra një vit e kanë durue sindikatat edhe gjithë punëtorët e shërbimit publik, Kurtin, edhe pas një vit i Kurti, po të regon arrogancë, po provon me i friksu, me i shantazhu. Nuk po edhin që jetojnë në demokraci, janë njërës lirë sindikalishtet e mësim dhënësit. Pra pas një viti që e kanë prit, a i ende po e ofendon. Politizim po bën të greves vetëm qeveria dhe kryeministri Kurti, vetëm Albin Kurti. Opozita ka rrënë mjaftur të fatkeqësisht, ma urë që sa si i takon mënajt, që duhet me imbrojt drejtët e mësim dhënësve nga një diktator në të rasë. Nga Kurti. Qeveria tashmë ka shfaq disa pako për ringjallje ekonomike, kjo e fundit ishte mbi 150.000 euro që janë da. Nuk ishin këto si masa preventive për të kalur këtë rritje në çmimeve? Nëse qeveria ka pas me rritë pagën në sektor publik në shtator të vitit që shkoj, ja për shkakun tash jemi shtator, neve 12 muaj, që ta zonë paga do të ishte rritë për 100 euro, ajo që po kërkojmë që më dhemë që të sot, këto këshin qenë 1.200 euro për bugjetin e familjeve të tyre. Këto 1.200 euro nuk këshin qenë devalvume, si kur që rjanë sot. Për me mujt këmi ju këthuj borgjin, këtyre që i ka vijet dhe reshat, duhet në rritë paga retraktiv. Këmi nuk mund në 50 euro, më falni nuk mund në 50 euro, me e shfaqsu veten prej vjedhës që ja ka vose se cilit deri sot ja ka marrë 1.200 euro, se cilit punëshumë në sektor publik. Tani me këto 50 euro e devalvuara që janë rritëshmive 19%, inflacioni po, e tashmë ka... Po, kjo realisht o ka ofendon njerës. Kjo është një logik, s'po di, është e qudishmë, në kam thonë njerë një shpi,